πράξη του και αλλιώ μια τη πρεδίτη κίσν τε γιούπαρ μπεσουέ σμαρίν αδε μοράλιν ελάρ τε Μουχαμέδη σαλαλάχου αλήγου εσέλλαν. Të gjithë flitnin se më të vërtet ajo është njëri i moralshëm, i besueshëm, të gjitha tiparet më të bukura i përfshinte apo i kishtë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe kështu që ajo kishtë dëshirë që ofroj edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, sidomos edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë edhe i varfur, familje ti do më thënë nuk kanë qenë atë shumë të pasur. Dërgoj dikë që t'ja ofroj këtë ofertë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e pranoi një ofertë të tillë. Ajo atëherë e dërgoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me një shërbetor të saj, të cilin e quishin Mejsera. Ata vazhduan në rrugë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam gjatë rrugës, normal njeriu i cili është i kompletum, ai ka edhe moral të lartë. Edhe çdo kujt i jet lakmia që të shoqërohet me të. Pra Mejsera kishte fatin që të shoqërohet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa ne të gjithë e dim se njeriu hetohet se kush është dhe çfarë morali ka në udhtim, sidomos në ndonjë udhtim më të gjatë pak. Edhe ku, edhe në allëshverësh që i themi ne, do të thonë në shitblerje. Pra Muhammedi sallallahu alaihi wasallam gjatë udhtimit normal tregoi një moral të lartë, po krahas kësaj Mejseria pate Muhammedi sallallahu alaihi wasallam edhe disa gjëra të çuditshme, të cilat i lanë më të vërtet për shtypje të thellë Mejserës. E njëra prej atyre ishte ende Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk është bërë ende pejgamber. Gati i ka do më thonë tash Muhammedi sallallahu alaihi wasallam 25 vjet. A pejgamberlloku i ka ardhur 40 vjeçar. Pra larkë për nga merlukët është. Edhe kështu që Mejsera patë e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se diçka mbi kokën e ti i bën hije. Ju e dini se koha moti në Arabinë Saudite, sidomos dhe më thënë atë që është e shumë nxehtë, sidomos edhe kur është e verës. Edhe kështu që thotë, unë e shiqoja nga ana e Muhammedit një re, një mjegu, si kur hije i bëndi qka. Edhe unë e thot, mendoja se, ndoshta në atë onë në ati ka ndë një hije. Ashtu ditë. Edhe unë e thot, dëshiroja të dalë në atë onën tjetër, edhe dilësha. Unë thot, kur dilësha në onën tjetër, ajo hija prapë shkonte me Muhammedit. Sallallahu alaihi wasallam. E pashtu të se kime të vërtet një njeri i dalum është, është i veçant nga njerëzit tjerë. Edhe me të vërtet për shtipjet madhe i kishë lanë, Mejsera, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam Mejserës.